Panajiri I paraqitjes së produkteve punuar nga duart e nxënësve me llojshmëri gatimesh tradicionale e bashkëkohore, me mozaik lulesh të zonës tavolina e librave të reja dhe mjaft sende të përdorimit familjar, është kthyer në një traditë të përvitshme në shkollën e mesme të Fjershegalit. Oborri I gjimnazit që gëlonte prezerave fëminore muzikës së zgjedhur ishte shndërruar në një mjedis pune, tregtimi, mësimi dhe argëtimi, jo vetëm për nxënësit, por edhe prindrit e tyre, sa të dukej se I gjithë fshati ishte në fest. Televizioni Apollon informohet nga drejtoria e shkollës se mësuesit në bashkëpunim me prindrit e biznesin u kanë krijuar të gjitha kushtet nxënësve që ata të aftësohen për përgatitjen e gatimeve që përdorin familjet e zonës dhe element kulturor që kanë të bëjnë me ekspozimin estetik, ambalazhe figurative tërheqës, çmimin për çdo artikull dhe të praktikuarit e fëmijëve në marrëdhënien reciproke mall-lek apo sjellja e kulturuar në pozicionin e shitsit, ndërkohë që klienti konsiderohet mbret. Panajiri është shprehja më e mirë e integrimit të mësimit me jetën për përmbushjen e disiplinës shkolla qendër komunitare. Krijimet e artit pamor, talentet e punëve artizanale, të zbukurimeve me shtiza e qendistari apo prodhimet e freskëta bio nga kopshti familjar me emrat e autorëve pasqyrohen edhe në gazetën e shkollës. Kjo është gazeta e shkollës tonë. Këtu janë paraqitur disa foto për gjitha punimet që janë bërë, që na nxisin më shumë për të lexuar. Drejtori I shkollës Flori Gorovelli, njohës e menaxhues I kujdesshëm në çdo situatë, shprehet për Apollon se një ndër arsyet e ecërisë pozitive të shkollës është bashkëpunimi I mësuesve me prindërit. Qëllimi I këtij panajiri I cili është fillimisht promovimi I projekteve të nxënësve, punimeve të tyre, po ashtu edhe të bizneseve të zonës që operojnë pranë shkollës. Janë të interesuar prindërit për zhvillimin e këtij panajiri? Interesimi I prindërve gjithmonë ka qenë I madh, gjithmonë ka qenë përkrahas për ne, gjithmonë ka përkrahur fëmijët e tyre dhe kemi arritur të realizojmë çdo vit projekte dhe panajire të bukura. Sot aktualisht ka biznese që janë ofruar? Janë ofruar disa biznese. Nxënësit përveç se kanë përgatitur produkte tipike të zonës, si ushqime dhe produkte artizanale, janë dhe pjesë e shitjes tyre, pra realizojnë deri në fund projektin e tyre. Gjimnazistët, mësuesit dhe bizneset e vlerësojnë panajirin si një urë lidhëse efektive që nxënësit të jenë të përgatitur për të përballuar sfidat e jetës. Jemi dy shkollat, gjimnazi dhe nëntëvjeçarja, dhe panajir që organizojmë vit për vit dhe kemi të përfshirë zejtari, art, lule, ushqime tradicionale ose ushqime verore, çfarë do lloj gjëje domethënë. Dhe normal kemi shumë llojshmëri gjërash. Kemi edhe muzikë gjithashtu dhe njerëzit vinë për të na suportuar. Kemi ardhur si çdo vit për të shitur produkte, sende dhe për të reklamuar mallin që kemi në zonën. Unë jam Jonila Iftemiu, përfaqësoj Kafen Plis, jemi distributor të jugut. Tani shqyr që na u dha mundësia dhe të ky panajir I nxënësve. Falenderojmë shkollën në bashkëpunim me njësinë administrative Fjershegan. Është diçka e bukur, fëmijët janë të kënaqur, edhe ne si prindër gjithashtu, dhe urojmë suksese të mëtejshme. Unë jam Enkelejta Shabani, Gjimnazi Fjershegan, shkollë qendër komunitare, në bashkëpunim me shkollën nëntëvjeçare, komunitetin dhe bizneset e zonës, ka organizuar panajirin 2025. Restorant Gjata, Slow Food Mëzeqeja, Plis Cafe Iftemiu, Kristi Shop, Erland Sula këngëtar, Njësia Administrative Fjershegan, drejtori I shkollës Flori Gorovelli. Dhe të shërbej shembulli I kësaj shkolle edhe për shkollat e tjera si një nxitje e forcimit të lidhjeve shkollë-familje-komunitet me ndikim të drejtë për drejtë në mësimin dhe edukimin e fëmijëve.